Ne bëjmë xhiro dhe nxojmë dadën tek motori. O jeta. Hi guys. Amari do ka shkuar në punë, unë jam me kalapuxhat në shtëpi, por që është gati për shi, gja ka filluar të tërkojnë, tani do të tërkojnë pak. Shikojni pak si është koha, gjithë zezë, vrenjtër, ka filluar bie shi. Dhe shumë mirë ka bërë se kemi proprio nevojë për pak shi kështu. E vetmja gjë që nuk është mirë është se s'kam ku ndej rrobat. Arli që los këtu. S'ka vend Arli, drejt lasin këtu te mami vet. Hi guys. Jemi para shkollës Amarilisit, koha është shi, shumë shi. Sot është e mërkurë, është data 3. Edhe tra 2 ditë fillon shkolla. Mbaron, ju fillon. Mirëmëngjes, mami. Nesër është ditëlindja e gjysmë në Kiut. Është edhe mbushja e muajit të Arlit, se Arli ka lindur 4 janar. Është edhe ditëlindja e çunit Mikenës. Matias, nesër. Që kështu nesër mos harrojmë që t'i bëjmë urime edhe këtu te kanali i YouTube-it. Unë s'jam ngopur fare me gjumë, por që kjo gjë nuk na ndalon që të nisim një ditë të re. Unë dua të fle gjumë. Jam shumë e vëtë. Ke bërë shumë punë faktikisht. Dije njërë ke vajtë e fundit të flesh gjumë. E baba. Edhe kështu guys. Tani për momentin ka ndaluar shiu, por që na ora diku nga ora 5 se nxet ka kërcit ca bubullima. E ca shi, e që jam ngritur kam futur rrobat brenda. Bubullima. Si, i tuani. Ah, io te l'avevo dato il telefono per farti vedere, tu non l'hai visto. Tu dicevi non c'è pioggia, il previsto niente pioggia. Ti dovevo svegliare oggi alle 5, ti facevo uscire fuori e vedi che c'era la pioggia. Si, sta shumë diell ke marrë. No, nuk kam mandje. Il cuoricino anche lì, adesso si è iniziato a seguirti su YouTube, che prima non lo sapevo in realtà neanche così. Kada la mia Lulu. Adesso io ti chiamo Lulu. A tani ne do hajmë se janë shumë ngrota. Dhe do ta shijojmë, okay? Ajo është la mia Lulu. Oggi non so come mai, non ho mai messo i vestiti rossi. Ma perché do më takosh e Non mua. lo so perché, giuro. Gjithë njerëzit që më takojnë mua veshin kuq. Sì, Te lo giuro. vedi che questa è una cosa E gjete vendin ti, aty do rish. Te ditëlindja e gjyshit, i thash gjyshit gëzuar dhe 100. Bra. Sai do të shojë edhe këtë tjetër në shkollë. Sì, anch'io l'ho detto prima.
Zgjidh me ty. No. Come mi conosci? Sei il mio birro. No. Jam mërtit me Arlin. Jam mërtitur me Arlin. Do mi ascolti. Që do? Që do? Ti e burri matën, që pici do?
Hey guys, si që patu ndeva një dy robe dhe tani do dalim do nxjerrim çik fëmijë. Do marrim një akullore dhe do çojmë fëmijët tek parku. Outfitin tim e pat, s'është nevojë që t'ja tregoj, kam këtë bluzën e verdhë me këtë detajn këtu, pantallone tritale, trupi si bish, e dini ju më, ja, s'kemi se të flasim. Shifemi në vazhdim, do ju marrim me vete, sot është e diel. Papi girl, it's fantastic. It's in plastic. It's fantastic. You can brush my hair. I have it everywhere. And then, Ali fiskar un attimo, mamma. Oh, yes. Salute! Ha. Nisemi guys. Ullu Mirami? Qërë që? Karamele. E? Është parfumi që më ke dhëruar ti ty. Pëlqen? A ja, po se po. Jo. Ai e nipër. Që ishte Shën Valentin, ja feste gruas, që ishte? Shën Valentin. Mam gjelatën e? Po jo këtu. Pse? Apo marrim këtu, që tashmë. E marrim këtu, vakt. Okej. Sali, perché infatti adesso andiamo a casa di un altro. Ciao Arlina. Dammi la manina alla mamma. No. Non mi dai la manina? Grazie. Sto giro. Testa, vola. Dai. Arli. Vabbè, ma non possiamo andare in mezzo. Do ta provosh këtë ti Benxhik? Mbarave da kullorja. Shumë mirë. Lezim top me birin. Vieni, qui, vai. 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 Oddio mi spacca! Oh! Tiro io? Hai tre tocchi, un rimbalzo. Sì! Dai, su! Lo posso giocare? Qua, vieni qua. Hai bëjmë Cristiano Ronaldo insieme, vieni qua. Vieni, facciamo Cristiano Ronaldo insieme, vieni qua. Come si fa? Mi sa mami come si fa? No, lo facciamo insieme. Lo facciamo insieme? Lo fai con la Camilla o con la mamma? Vai, come si fa? Ok, Scimmia, bravo, Bravo! Sta tempo. Fatto una, mamma, ten due. Esatto, bene. non è solo uno, ma ne sono due. Scimmia. Tu sei una scimmia. Dove vai? Si dà un pizza. Si dà un pizza che babbi pizzi. Okej. Sabbane. Stabbotani. Këtë dalin Camilla. Thash inkastro. O zot na ruaj. Bravo. Budalla. Non vai te? Cosa fai? Oh, non... Mi tiro corretto che ammazza. Oh, non tirarmi la schiena! Vieni. Tu! E ke para të videon që ke bërë që e më shumë që ke lodhë. Dhe si përfunduam në pizzeri që tajnë darkën. Kamila dhe Ardi janë të lotrat, unë dhe burri jemi këtu, po presim. Për një moment thash se burri mos kishte 6 minuar parë. Ishte thjesht një zhgënjim.
Total. Ishte shumë shgënjim. Zë. Busha, dhe? Në bosh. Dhe vertë. Jo. Uj, unë jam naturale. Na bëft mirë, o guys. Kamim. Na bëft mirë. Si bërë ti, si kërë ndasëm. Ta e vërë nuk e në pasat e kamë, nuk e mangjë. Gëzoa. Hey, Papa. Besoj babi. Sit down there. Sa po erdha në shtëpi, unë të futem tani të bëj një dush, kurse Arli, Amarilisi dhe Kamila ikën nga shtëpia e prindërve të Amarildos, që të çonte Amarildo Kamilën, edhe po, pastaj do vinë. Ndërkohë unë do bëj një dush, do bëj ca punë të fundit këtu te shtëpia që më kanë ngelur, si për shembull këtu kjo e stufës, se për të fshirë për të larë shtëpia është, siç e shikoni, çdo gjë në vendin e vet xic. Se nesër është e hënë dhe fillon rutina, nesër mëngjes e mban mami im Arlin, Amarildo ka turnin e mëngjesit dhe pastaj vjen në orën 1 në shtëpi edhe e mban ai Arlin. Që kështu diku këtu unë po ju them paçim dhe shihemi nesër. Haj goca, mirëmëngjes. Jam bërë gati, po pres që të vinë mami, ndërkohë Arlin dhe Amarilisin e kam në gjumë. Ndryshe nga ditët e tjera që bëhesha gati në mëngjes me Amarilisin, sot bëm gati vetëm edhe unë iki në punë, fëmijët i lënë shtëpi me mamin deri në orën 1, se më pas vjen Amarildo. Unë jam veshur, kam veshur uniformën e punës, një palë gjinse, edhe tani të bëj një kafe, do pi kafe sa vjen mami të largohem nga shtëpia drejt punës. Hey guys, mirëmëngjes. Nga e Marta ime jam ngritur pas një nate shumë të vështirë, pasi Amarildo dje u nis për Shqipëri nga Kroacia, sepse humbi gjyshin e vet nga ana mamit. Edhe kam qenë tërë natën me fëmijët që kërkonin Amarildon pafund, çfarë do vi babi nga puna, të mos Arli se Amarilis se t'ja sash pasaj. Edhe sot jam pa punë, do më thë nuk shkova, se dua të rri me fëmijët, duke qenë se Amarildo iku ashtu edhe nuk doja që t'i kja dhe unë, edhe nuk doja që të pësojnë fëmijët një se ata mendojnë edhe kështu, dhe thash okej, sot po rri me ta. Amarildo për momentin ndodhet në Shkodër, është nisur që mbrëm në orën 6:20 të darkës këtu, tani për momentin ndodhet në Shkodër, që po vete ora është avash 8, edhe shpresoj shumë që të kapin mbarimin e gjyshit ti, pasi donte me se s'bën që t'ishte edhe e kuptoj, se edhe unë kam humbur gjyshin tim pavarësisht se s'mundesh at'ikja, e kisha Arlin dhe më të vogël, zgjeta bileta edhe këto janë ato të këshijat e kurbetit, pasi nuk mund t'jesh pranë as për lam të mirën e fundit për personat e tu të familjes.
E admiroja Marildën që mori guximin edhe u nis që të shkonte. Bravo, normal që mbështeta mendimin e tij. Bilet si thash, me që zgjete bilet, nisu nga Kroacia. Ti që mundesh të dosh, ke që udhëtimet reziston, nisu. Kemi folë gjithë natës bashk, edhe të paktën jam disi e qetë tani, pasi është ditë, është Shkodër, shumë të në rrugës e kaloj. Këto janë update-et e fundit. Edhe kur e mendon si nis ditën dhe si mund të përfundojnë. Jeta ka plot të papritura. Mírame. Ike tutje! E se vinë ta vinë pa e. Ka qefe ti pse? I ka qefe jo. Kthej këte se ikën, kthej. Kthej, bravo. Ndaloj. Mirë, atë kaloj unë. Në solli që. Në gramshe tjetërën, ishte një makinë tjetër se kjo ne ka lënë gomë rezervë këtu. Po ka lënë këtu. Se tjetër mos na qahet prapë. Po jo. O, me këtë rrugë të çajtë. Po. Po ku ju çajuve? Ka qef këtoj. I ka qef këtoj. Kecat. Ku je jo? Po përpresi këta çuna ato, ku je? Po vjen lart, mi. A i gjetë gomën. A gjetë gomën ore. Ci sono baciati anche i tedeschi. Ci sono baciati quelli. Janë ngatruar, tha, jo ci sono baciati. Na. Questo è. No, questo sì. Dilta. Goca kam bërë disa lavatrice se kam ndryshuar rrobat, kam hequr dimrit, kam vënë bearit edhe i kam vënë gjitha t'i laj, i kam hedh një ujë dhe jam për gjithë. Po s'le Arli, ç'a bën Arli ti? Zbor Arlushi, zbor. Këtu kemi bluzën e Miljenën. Arli mi zhyt se po te i lava. Ja, guys, kjo është me të bardha. O Arli, shiko si bëre! Që është kjo kështu? Se është pis këtu? Ky, balkoni. S'po mbën goja. Se më lot. Tani po kam larë gjitha rrobet e palestrës. Edhe po i ndej tani. Tia nena. Jo nena, s'është nena, janë gajs. Qa gajs te? Due nene. Nena, e mbylli. Do vinë këtu të çuni. Vete? Do vinë këtu me biri. Io non vado da nessuna parte, ma se no tani. Te dove vai? Te tu dove vai? Dove vai? Po laj edhe të tjera, kam tjera në lavatrice. Sa të thajnë, se i lash qik me kandegjin,
të bardhë, delikate. Edhe tani të bardha domethënë. Orlish. Ama i do s'ka ardhur akoma nga Shqipëria, është akoma Shqipëri niset sot me tragjet në ora 7. Je nesër. Je nesër mëngjes. Mëngjes, në drek. Kështu. Vuoi mettere puna? Eh? Vuoi mettere puna? Sì, do ikë të puna, të shkim babën. Me babën, tu ikë të puna. Eh? Perché dopo? Në notte cire. Adesso c'ho la mamma. Eh? Adesso c'ho con te. Si, adesso stai con me. Ne se mi bere sa të bukura. Unë i lajti mi zhyt. Non è un pallone anche se dice. Mi zhyt, mi shkele, mi zhyte, shkele, mi zhyte. Gjitha mi bere. Inshallah se mi zhyt. Allora, c'hai. Orli, do mi hedhësh poshtë. Dhe pastaj do t'u tas. Ku do brenda se zhvap? No, io voglio sistemare tutte sta cose. Çfarë do bësh? Insomma, Po i sistemare? Koza. Cici. Edhe kështu o gajsa. Papà, Mbaruan? ma venega! Sì, Orli, mbaruan? sì, Gjitha? sì, Tani do ikim për brenda? sì. Kur të lajnë tjera, të thajnë tjera, do ikim marrim tjerat. Shifemi më vonë.